Janari është muaji i parë i vitit. Janari është muaji i parë i vitit. Shkurti vjen pas janarit. Shkurti vjen pas janarit. Marsi ka 31 ditë. Marsi ka 31 ditë. Prilli fillon në pranverë. Prilli fillon në pranverë. Maji është muaj i bukur. Maji është muaj i bukur. Qershori ka ditë të gjata. Qershori ka ditë të gjata. Korriku është shumë i nxehtë. Korriku është shumë i nxehtë. Gushti është muaji i tetë. Gushti është muaji i tetë. Shtatori fillon vjeshtën. Shtatori fillon vjeshtën. Tetori ka gjethe të verdha. Tetori ka gjethe të verdha. Nëntori është muaj i ftohtë. Nëntori është muaj i ftohtë. Dhjetori është muaji i fundit. Dhjetori është muaji i fundit. Unë linda në janar. Unë linda në janar. Shkurti ka 28 ditë. Shkurti ka 28 ditë. Marsi është muaji i tretë. Marsi është muaji i tretë. Prilli ka 30 ditë. Prilli ka 30 ditë. Maji vjen pas prillit. Maji vjen pas prillit. Qershori është muaji i gjashtë. Qershori është muaji i gjashtë. Korriku ka 31 ditë. Korriku ka 31 ditë. Gushti është shumë i ngrohtë. Gushti është shumë i ngrohtë. Shtatori ka 29 ditë. Shtatori ka 29 ditë. Tetori është muaji i dhjetë. Tetori është muaji i dhjetë. Nëntori ka 30 ditë. Nëntori ka 30 ditë. Dhjetori ka 31 ditë. Dhjetori ka 31 ditë. Janari është i ftohtë. Janari është i ftohtë. Shkurti është muaj i shkurtër. Shkurti është muaj i shkurtër. Marsi sjell pranverën. Marsi sjell pranverën. Prilli ka shi të shpeshtë. Prilli ka shi të shpeshtë. Maji ka lule të bukura. Maji ka lule të bukura. Qershori fillon verën. Qershori fillon verën. Korriku është muaj pushimesh. Korriku është muaj pushimesh. Gushti është i nxehtë dhe i thatë. Gushti është i nxehtë dhe i thatë. Shtatori ka ditë të freskëta. Shtatori ka ditë të freskëta. Tetori ka mjegull. Tetori ka mjegull. Nëntori ka erë të fortë. Nëntori ka erë të fortë. Dhjetori ka borë. Dhjetori ka borë. Janari ka ditëlindjen time. Janari ka ditëlindjen time. Shkurti ka ditën e Shën Valentinit. Shkurti ka ditën e Shën Valentinit. Marsi ka ditën e gruas. Marsi ka ditën e gruas. Prilli ka Pashkët. Prilli ka Pashkët. Maji ka festën e punës. Maji ka festën e punës. Qershori ka ditën e verës. Qershori ka ditën e verës. Korriku ka ditë të gjata. Korriku ka ditë të gjata. Gushti ka netë të ngrohta. Gushti ka netë të ngrohta. Shtatori ka fillimin e shkollës. Shtatori ka fillimin e shkollës. Tetori ka Halloween. Tetori ka Halloween. Nëntori ka ditën e falënderimeve. Nëntori ka ditën e falënderimeve. Dhjetori ka Krishtlindjet. Dhjetori ka Krishtlindjet. Janari ka vitin e ri. Janari ka vitin e ri. Shkurti është muaji i dytë. Shkurti është muaji i dytë. Marsi është muaji i pranverës. Marsi është muaji i pranverës. Prilli është muaji i katërt. Prilli është muaji i katërt. Maji është muaji i pesë. Maji është muaji i pesë. Qershori është muaji i verës. Qershori është muaji i verës. Korriku është muaji i shtatë. Korriku është muaji i shtatë. Gushti është muaji i tetë. Gushti është muaji i tetë. Shtatori është muaji i nëntë. Shtatori është muaji i nëntë. Tetori është muaji i vjeshtës. Tetori është muaji i vjeshtës. Nëntori është muaji i 11. Nëntori është muaji i 11. Dhjetori është muaji i dimrit. Dhjetori është muaji i dimrit. Janari ka 31 ditë. Janari ka 31 ditë. Shkurti ka 29 ditë në vitin e brishtë. Shkurti ka 29 ditë në vitin e brishtë. Marsi fillon më 1 mars. Marsi fillon më 1 mars. Prilli përfundon më 30 prill. Prilli përfundon më 30 prill. Maji ka 31 ditë. Maji ka 31 ditë. Qershori përfundon më 30 qershor. Qershori përfundon më 30 qershor. Korriku fillon më 1 korrik. Korriku fillon më 1 korrik. Gushti përfundon më 31 gusht. Gushti përfundon më 31 gusht. Shtatori fillon më 1 shtator. Shtatori fillon më 1 shtator. Tetori përfundon më 31 tetor. Tetori përfundon më 31 tetor. Nëntori fillon më 1 nëntor. Nëntori fillon më 1 nëntor. Dhjetori përfundon më 31 dhjetor. Dhjetori përfundon më 31 dhjetor. Janari është para shkurtit. Janari është para shkurtit. Shkurti është para marsit. Shkurti është para marsit. Marsi është para prillit. Marsi është para prillit. Prilli është para majit. Prilli është para majit. Maji është para qershorit. Maji është para qershorit. Qershori është para korrikut. Qershori është para korrikut. Korriku është para gushtit. Korriku është para gushtit. Gushti është para shtatorit. Gushti është para shtatorit. Shtatori është para tetorit. Shtatori është para tetorit. Tetori është para nëntorit. Tetori është para nëntorit. Nëntori është para dhjetorit. Nëntori është para dhjetorit. Dhjetori është pas nëntorit. Dhjetori është pas nëntorit. Nëntori është pas tetorit. Nëntori është pas tetorit. Tetori është pas shtatorit. Tetori është pas shtatorit. Shtatori është pas gushtit. Shtatori është pas gushtit. Gushti është pas korrikut. Gushti është pas korrikut. Korriku është pas qershorit. Korriku është pas qershorit. Qershori është pas majit. Qershori është pas majit. Maji është pas prillit. Maji është pas prillit. Prilli është pas marsit. Prilli është pas marsit. Marsi është pas shkurtit. Marsi është pas shkurtit. Shkurti është pas janarit. Shkurti është pas janarit. Janari është muaji më i ftohtë. Janari është muaji më i ftohtë. Shkurti është muaji më i shkurtër. Shkurti është muaji më i shkurtër. Marsi ka ditën e barazimit. Marsi ka ditën e barazimit. Prilli ka shi dhe diell. Prilli ka shi dhe diell. Maji është muaji i luleve. Maji është muaji i luleve. Janari është muaji i parë i vitit. Janari është muaji i parë i vitit. Shkurti ka 28 ose 29 ditë. Shkurti ka 28 ose 29 ditë. Marsi fillon pranverën. Marsi fillon pranverën. Prilli sjell shiun. Prilli sjell shiun. Maji ka lule të bukura. Maji ka lule të bukura. Qershori është muaji i gjashtë. Qershori është muaji i gjashtë. Korriku është i nxehtë. Korriku është i nxehtë. Gushti është muaji i pushimeve. Gushti është muaji i pushimeve. Shtatori fillon vjeshtën. Shtatori fillon vjeshtën. Tetori ka gjethe të verdha. Tetori ka gjethe të verdha. Nëntori është i ftohtë. Nëntori është i ftohtë. Dhjetori ka Krishtlindjet. Dhjetori ka Krishtlindjet. Janari ka ditë të shkurtra. Janari ka ditë të shkurtra. Shkurti është muaji më i shkurtër. Shkurti është muaji më i shkurtër. Marsi ka erë të fortë. Marsi ka erë të fortë. Prilli ka Pashkët. Prilli ka Pashkët. Maji është muaji i luleve. Maji është muaji i luleve. Qershori ka ditën më të gjatë. Qershori ka ditën më të gjatë. Korriku ka diell të ndritshëm. Korriku ka diell të ndritshëm. Gushti ka netë të ngrohta. Gushti ka netë të ngrohta. Shtatori ka fruta të pjekura. Shtatori ka fruta të pjekura. Tetori ka Hallouen. Tetori ka Hallouen. Nëntori ka mjegull. Nëntori ka mjegull. Dhjetori ka borë. Dhjetori ka borë. Janari është muaji i vitit të ri. Janari është muaji i vitit të ri. Shkurti është muaji i dashurisë. Shkurti është muaji i dashurisë. Marsi ka ditën e verës. Marsi ka ditën e verës. Prilli ka shi të shpeshtë. Prilli ka shi të shpeshtë. Maji ka temperaturë të mirë. Maji ka temperaturë të mirë. Qershori ka lule të egra. Qershori ka lule të egra. Korriku ka plazhe të mbushura. Korriku ka plazhe të mbushura. Gushti ka korrje. Gushti ka korrje. Shtatori ka shkollë. Shtatori ka shkollë. Tetori ka kunguj. Tetori ka kunguj. Nëntori ka ditë të shiut. Nëntori ka ditë të shiut. Dhjetori ka dhurata. Dhjetori ka dhurata. Janari ka borë në mal. Janari ka borë në mal. Shkurti ka ditë të ftohta. Shkurti ka ditë të ftohta. Marsi ka lule të para. Marsi ka lule të para. Prilli ka zogj që këndojnë. Prilli ka zogj që këndojnë. Maji ka ditë të gjata. Maji ka ditë të gjata. Qershori ka pushime. Qershori ka pushime. Korriku ka festa. Korriku ka festa. Gushti ka udhëtime. Gushti ka udhëtime. Shtatori ka mot të butë. Shtatori ka mot të butë. Tetori ka erë të ftohtë. Tetori ka erë të ftohtë. Nëntori ka netë të gjata. Nëntori ka netë të gjata. Dhjetori ka dritë. Dhjetori ka dritë. Janari është muaji i parë. Janari është muaji i parë. Shkurti është muaji i dytë. Shkurti është muaji i dytë. Marsi është muaji i tretë. Marsi është muaji i tretë. Prilli është muaji i katërt. Prilli është muaji i katërt. Maji është muaji i pesë. Maji është muaji i pesë. Qershori është muaji i gjashtë. Qershori është muaji i gjashtë. Korriku është muaji i shtatë. Korriku është muaji i shtatë. Gushti është muaji i tetë. Gushti është muaji i tetë. Shtatori është muaji i nëntë. Shtatori është muaji i nëntë. Tetori është muaji i dhjetë. Tetori është muaji i dhjetë. Nëntori është muaji i 11. Nëntori është muaji i 11. Dhjetori është muaji i 12. Dhjetori është muaji i 12. Janari ka 31 ditë. Janari ka 31 ditë. Shkurti ka 28 ditë. Shkurti ka 28 ditë. Marsi ka 31 ditë. Marsi ka 31 ditë. Prilli ka 30 ditë. Prilli ka 30 ditë. Maji ka 31 ditë. Maji ka 31 ditë. Qershori ka 30 ditë. Qershori ka 30 ditë. Korriku ka 31 ditë. Korriku ka 31 ditë. Gushti ka 31 ditë. Gushti ka 31 ditë. Shtatori ka 30 ditë. Shtatori ka 30 ditë. Tetori ka 31 ditë. Tetori ka 31 ditë. Nëntori ka 30 ditë. Nëntori ka 30 ditë. Dhjetori ka 31 ditë. Dhjetori ka 31 ditë. Janari është i ftohtë. Janari është i ftohtë. Shkurti është i lagësht. Shkurti është i lagësht. Marsi është i ndryshueshëm. Marsi është i ndryshueshëm. Prilli është i butë. Prilli është i butë. Maji është i ngrohtë. Maji është i ngrohtë. Qershori është i nxehtë. Qershori është i nxehtë. Korriku është shumë i nxehtë. Korriku është shumë i nxehtë. Gushti është i thatë. Gushti është i thatë. Shtatori është i freskët. Shtatori është i freskët. Tetori është i ftohtë. Tetori është i ftohtë. Nëntori është i lagësht. Nëntori është i lagësht. Dhjetori është i akull. Dhjetori është i akull. Janari ka festa. Janari ka festa. Shkurti ka ditën e Shën Valentinit. Shkurti ka ditën e Shën Valentinit. Marsi ka ditën e gruas. Marsi ka ditën e gruas. Prilli ka ditën e tokës. Prilli ka ditën e tokës. Maji ka ditën e punës. Maji ka ditën e punës. Qershori ka ditën e babait. Qershori ka ditën e babait. Korriku ka ditën e pavarësisë. Korriku ka ditën e pavarësisë. Gushti ka festa verore. Gushti ka festa verore. Shtatori ka ditën e mësuesit. Shtatori ka ditën e mësuesit. Tetori ka ditën e falënderimeve. Tetori ka ditën e falënderimeve. Nëntori ka ditën e veteranëve. Nëntori ka ditën e veteranëve. Dhjetori ka vitin e ri. Dhjetori ka vitin e ri. Janari fillon vitin. Janari fillon vitin. Shkurti përfundon dimrin. Shkurti përfundon dimrin. Marsi fillon pranverën. Marsi fillon pranverën. Prilli vazhdon pranverën. Prilli vazhdon pranverën. Maji përfundon pranverën. Maji përfundon pranverën. Qershori fillon verën. Qershori fillon verën. Korriku vazhdon verën. Korriku vazhdon verën. Gushti përfundon verën. Gushti përfundon verën. Shtatori fillon vjeshtën. Shtatori fillon vjeshtën. Tetori vazhdon vjeshtën. Tetori vazhdon vjeshtën. Nëntori përfundon vjeshtën. Nëntori përfundon vjeshtën. Dhjetori fillon dimrin. Dhjetori fillon dimrin. Janari është muaji i parë i vitit. Janari është muaji i parë i vitit. Shkurti vjen pas janarit. Shkurti vjen pas janarit. Marsi është muaji i tretë. Marsi është muaji i tretë. Prilli ka 30 ditë. Prilli ka 30 ditë. Maji është muaj i bukur. Maji është muaj i bukur. Qershori fillon verën. Qershori fillon verën. Korriku është muaj i nxehtë. Korriku është muaj i nxehtë. Gushti vjen pas korrikut. Gushti vjen pas korrikut. Shtatori fillon vjeshtën. Shtatori fillon vjeshtën. Tetori ka 31 ditë. Tetori ka 31 ditë. Nëntori është muaj i ftohtë. Nëntori është muaj i ftohtë. Dhjetori është muaji i fundit. Dhjetori është muaji i fundit. Unë linda në janar. Unë linda në janar. Ajo udhëtoi në shkurt. Ajo udhëtoi në shkurt. Ne pushuam në mars. Ne pushuam në mars. Ata erdhën në prill. Ata erdhën në prill. Ti studion në maj. Ti studion në maj. Ju punoni në qershor. Ju punoni në qershor. Ai noton në korrik. Ai noton në korrik. Ajo lexon në gusht. Ajo lexon në gusht. Ne fillojmë shkollën në shtator. Ne fillojmë shkollën në shtator. Ata korrin në tetor. Ata korrin në tetor. Unë pushoj në nëntor. Unë pushoj në nëntor. Ti feston në dhjetor. Ti feston në dhjetor. Janari ka 31 ditë. Janari ka 31 ditë. Shkurti ka 28 ditë. Shkurti ka 28 ditë. Marsi ka 31 ditë. Marsi ka 31 ditë. Prilli ka 30 ditë. Prilli ka 30 ditë. Maji ka 31 ditë. Maji ka 31 ditë. Qershori ka 30 ditë. Qershori ka 30 ditë. Korriku ka 31 ditë. Korriku ka 31 ditë. Gushti ka 31 ditë. Gushti ka 31 ditë. Shtatori ka 30 ditë. Shtatori ka 30 ditë. Tetori ka 31 ditë. Tetori ka 31 ditë. Nëntori ka 30 ditë. Nëntori ka 30 ditë. Dhjetori ka 31 ditë. Dhjetori ka 31 ditë. Pranvera fillon në mars. Pranvera fillon në mars. Vera fillon në qershor. Vera fillon në qershor. Vjeshta fillon në shtator. Vjeshta fillon në shtator. Dimri fillon në dhjetor. Dimri fillon në dhjetor. Janari është muaj dimri. Janari është muaj dimri. Shkurti është muaj dimri. Shkurti është muaj dimri. Marsi është muaj pranvere. Marsi është muaj pranvere. Prilli është muaj pranvere. Prilli është muaj pranvere. Maji është muaj pranvere. Maji është muaj pranvere. Qershori është muaj vere. Qershori është muaj vere. Korriku është muaj vere. Korriku është muaj vere. Gushti është muaj vere. Gushti është muaj vere. Shtatori është muaj vjeshte. Shtatori është muaj vjeshte. Tetori është muaj vjeshte. Tetori është muaj vjeshte. Nëntori është muaj vjeshte. Nëntori është muaj vjeshte. Dhjetori është muaj dimri. Dhjetori është muaj dimri. Dita e vitit të ri është në janar. Dita e vitit të ri është në janar. Dita e verës është në mars. Dita e verës është në mars. Dita e nënës është në mars. Dita e nënës është në mars. Pashkët janë në prill. Pashkët janë në prill. Dita e punës është në maj. Dita e punës është në maj. Dita e flamurit është në nëntor. Dita e flamurit është në nëntor. Krishtlindjet janë në dhjetor. Krishtlindjet janë në dhjetor. Në janar bie borë. Në janar bie borë. Në shkurt fryn erë. Në shkurt fryn erë. Në mars lulëzojnë lulet. Në mars lulëzojnë lulet. Në prill bie shi. Në prill bie shi. Në maj është ngrohtë. Në maj është ngrohtë. Në qershor dielli shkëlqen. Në qershor dielli shkëlqen. Në korrik bën vapë. Në korrik bën vapë. Në gusht piqen rrushët. Në gusht piqen rrushët. Në shtator bien gjethet. Në shtator bien gjethet. Në tetor korret misri. Në tetor korret misri. Në nëntor bën ftohtë. Në nëntor bën ftohtë. Në dhjetor bie dëborë. Në dhjetor bie dëborë. Unë shkoj në plazh në korrik. Unë shkoj në plazh në korrik. Ajo shkon në mal në gusht. Ajo shkon në mal në gusht. Ne mbjellim në prill. Ne mbjellim në prill. Ata kthehen në shtator. Ata kthehen në shtator. Ti pushon në tetor. Ti pushon në tetor. Ju filloni kursin në janar. Ju filloni kursin në janar. Ai mbaron punën në qershor. Ai mbaron punën në qershor. Ajo feston ditëlindjen në maj. Ajo feston ditëlindjen në maj. Ne udhëtojmë në shkurt. Ne udhëtojmë në shkurt. Ata studiojnë në nëntor. Ata studiojnë në nëntor. Unë lexoj libra në dhjetor. Unë lexoj libra në dhjetor. Ti noton në korrik. Ti noton në korrik. Ju ecni në park në mars. Ju ecni në park në mars. Ai këndon në prill. Ai këndon në prill. Ajo vallëzon në maj. Ajo vallëzon në maj. Ne gatuajmë në qershor. Ne gatuajmë në qershor. Ata blejnë dhurata në dhjetor. Ata blejnë dhurata në dhjetor. Unë shkruaj letra në janar. Unë shkruaj letra në janar. Ti pi çaj në shkurt. Ti pi çaj në shkurt. Ju hani ëmbëlsira në mars. Ju hani ëmbëlsira në mars. Ai luan në kopsht në prill. Ai luan në kopsht në prill. Ajo qep rroba në maj. Ajo qep rroba në maj.